Ndërkombëtarët të vjojnë të komgulin ndaj qeverisë kosovare të Albin Kurtit që të mos marrë masa që sipas tyre janë të pakoordinuara me ta dhe që mund të cënojnë sigurinë në veriun e Kosovës. Për këtë, zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka dalë në një tjetër konferencë ku kërkon zgjidhje të dialoguar edhe për hapjen e urës së Ibrit që lidh Mitrovicën e Veriut me atë të Jugut. Urat zakonisht i bashkojnë njerëzit. Fatkeqësisht, situata që kemi në veri të Kosovës është rezultati një numri të madh rrethanash të vështira politike. Prandaj ne vazhdimisht kemi thënë se është një çështje shpërthyese, një çështje problematike, dhe si të gjitha çështjet problematike duhet të zgjidhet me dialog, sepse nëse keni një problem, atëherë zgjidhni me dialog, jo me vendime të njëanshme, tha Stano. Zëdhënësi i BE u ndal edhe tek qëndrimi i vendeve të Quint, duke thënë se ambasadorët e tyre i kanë thënë kryeministrit Albin Kurti të mos bëj lëvizje të njëanshme dhe të mos hap urën, por me sa duket, ai është i vendosur për ta bërë këtë. Prandaj tham, jo, do të ketë efekte shumë negative të Bashkimit Evropian, dhe sipas disa masave të SBA-s, për shkak të tërheqjes së përsëritur dhe të provuar të lëvizjeve që çojnë në përshkallëzim, tha Stano.